Mirëmëngjesi sërish, jeni duke ndjekur emisionin ABC Mëngjesit, jemi drejt për së drejti, ora 7:48 minuta dhe në këtë moment të ndalemi tek situata e Covid, por në Itali. Do të kemi në një lidhje me Skype doktor Albert Troci, i cili është kirurg. Ne në fakt doktorin e kemi pasur, si me thënë, ekskluzive, sepse kur ka bërë dozën e parë të vaksinës, e kemi pasur si shqiptarin e parë, një ndër të parët, i cili është vaksinuar. Doktor, mirëmëngjesi. Ju përshëndesim nga studio. Dhe këtë herë ju kemi sërish ekskluzive, sepse keni bërë dhe dozën e dytë vaksinës, apo ja? Po, patjetër, po. Si ndjeni pas dozës së dytë? Nuk kam pasur asnjë problem. Vaksinimi si shumë miliona personë tashmë në botë që kanë bërë vaksinën, ka pas thjesht ato efektet e leta në sitin e injeksionit, asnjë problem tjetër. Kështu që kjo është diçka shumë e lehtë, nuk ka problem për vaksinimin. Problemi është kemi vaksinat, ajo është problemi i shumë shteteve në këto momente. Doktor, për të fokusuar pak tek situata në Itali, vetëm ditën e djeshme ka pasur 240 persona cilët e kanë humbur betejën me Covid. Ka një bum rritje infektimesh, personave të prekur. Si e shpjegoni ju këtë? Por nga dhënat që kemi deri tani besohet se mbi 50% e rasteve të reja janë raste që janë shkaktuar nga varianti i ri, varianti Kentit, varianti britanik, i cili siç e dini ka një kapacitet më të lartë ngjitës, nga 40 deri në 70% më ngjitës se variantet e tjera. Dhe sidomos pjesa më e rëndësishme është se është ulur dhe grup mosha e pacientëve të cilën infektohet. Në muajin shkurt në Itali, për shembull, grup mosha e pacientëve nga 13 deri 20 vjeç ka kaluar për herë të parë infektimet në krahasim me moshat më të mëdha. Kjo do thotë që ka patur virusi më shumë lehtësira të qarkullojë, dhe ne këto po shikohet në reflektimet e dhënave të këtyre ditëve dhe besojmë nga trajektoria, nga kurba që kemi e këtyre ditëve, këto 2-3 javë e ardhshme do të jenë edhe më të vështira, sepse kemi patur një rritje të numrit të pacientëve në terapi intensive, në shtrim në spitale dhe rasteve të reja. Kjo do thotë që varianti tashmë po bëhet dominant, varianti britanik në Itali, si në shumë pjesë të tjera të Evropës. Doktor, në fakt, Italia ka aplikuar sërish ndarjen e zonave për të kategorizuar të gjithë zonat që janë me rrezik më të lartë. Ju preket faktin që janë infektuar më shumë të rinjt kanë shfaqur komplikacione, pra janë thjesht infektime apo edhe raste më të rënda, dhe keni vërejtur ju gjatë punës tuaj seri rinfektimesh, pra personat cilët më pare kanë kaluar Covidin, të cilët janë rinfektuar? Atëherë, për sa i përket pacientëve, edhe mosha e pacientëve që janë shtruar është ulur pak. Fatmirësisht akoma fatalitetet nuk janë nuk janë rritur në këto grup mosha të reja, por mund të them që besohet se nuk është më fatal se sa varianti precedent, dhe kjo do të ishte diçka pozitive. Por nuk kemi akoma shumë dhëna të forta, dhëna që janë të rëndësishme, që na japin me siguri se si sillet ky virus në grup, ky variant i ri në grup moshat më të reja. Ne kemi pasur edhe reinfektime, po jo në atë përqindje të lartë, siç mendohet që mund të ketë varianti, për shembull, ai që është më me frikë, varianti brazilian dhe varianti i Afrikës së Jugut. Të dy variante kanë më shumë kapacitet të eludojnë sistemin imunitar dhe të japin një reinfektim të vërtet, jo persistencë smundje. Doktor, nga rritja e këtyre infektimeve dhe rrjedhimisht dhe nga fatalitetet që ka pësuar Italia këto ditët e fundit, ajo që ceku dhe kolegu Eugjini për sa i përket rindarjes sërish të zonave portokalli, të verdha etj. Siç funksionon në Itali, po pritet të ketë ashpërsim të masave këto javë? Po, kështu për shembull në Lombardi, për shembull që nga dje ka ndryshuar zona, është bërë një zonë pak më e rreptë, nga e verdhë kaluam në zonë portokalli. Shumë brenda Lombardisë kemi disa zona që janë zona të kuqe në vetvete, domethënë që janë të bllokuara gati totalisht.
kemi vetëm një zonë të bardhë në Itali që është Sardenja, po është ishull dhe është një rast në vete, kjo është më e lehtë kontrollimi. Kemi patur një rritje në këtë zona, brenda zonës, për shembull zonës portokalli, ku ka një rritje 4 herë më shumë se sa në krahasim me rajonin, janë krijuar zona të kuqe ad hoc për të evituar që virusit të përhapet me shpejtësi, por i hapen disa, sidomos në Piemonte, Lombardi dhe në Emilia Romagna, por i hapen disa reparte Covid që ishin mbyllur më përpara. Po presim që këto 3-4 javët e ardhshme duket sikur është fillimi i asaj tash u quhet valës tretë, thotë ne, por shpresojmë të mos jetë e fortë si ajo e tetorit. Dhe një ndërhyrje të shkurtër, meqenëse se përmendët edhe valën e tretë, për shkak të rritjes të infektimeve, qarkullimit të mutacioneve të ndryshëm, sidomos atij britanik në Shqipëri, ka pasur, po themi, deklarata nga ekspertë të shëndetësisë, mjekë të ndryshëm, anëtarë të Komitetit Teknik të Ekspertëve, të cilët thonë se muajin shkurt ne kaluam valën e tretë pandemisë. Për ju në Itali kjo sapo ka filluar? Po, duke parë dhënat që po shikojmë të ditë, besojmë se do ketë një rritje rasteve. Shpresojmë mos jetë e tillë, po besojmë se variantet do të indikojnë shumë. Dhënat për cilën tregojnë ekspertët në Shqipëri, nuk e di nëse kanë dhëna efektivisht të sakta, se kaluam valën e dytë, valën e tretë, nuk kemi patur valë në Shqipëri, nuk besoj se kemi patur një zonë. Ajo që kemi patur në Shqipëri është që në shkurt kemi pasur në një vit pandemi më shumë raste dhe më shumë fatalitete. Kjo është i vetmi fakt që mund të marrim nga dhënat që kemi nga Shqipëria. Por a kemi patur vala, se sa valë ka patur në Shqipëri është pak e vështirë me dhënat që kemi. Doktor, duke u nisur nga eksperienca e vitit kaluar, kur në fakt edhe njohja në fakt për virusin ishte edhe më e ullët, do të ndikojnë temperaturat, pra jemi në prag pranvere, ndoshta për gjatë dimrit edhe virulenca edhe viruset e tjera që qarkullonin, ndoshta mund të kenë shtuar dozën e infektimeve. Fakti që po hymë në një stin më të ngrohtë, a ka gjasa që të ullë numrin e infektimeve? Edhe për 2 muaj besoj se jo. Pastaj siç ndodhi dhe vjet, mos harrojmë se edhe në Amerikë dhe në Amerikën e Jugut e piku më i lartë ndodhi gjatë verës, ku që është relativisht e vërtet në disa zona të planetit kjo që thamë, por vjet po të shikojmë andamentin që ka patur vjet pandemia, sidomos në zonat në latitudin e tona, ku jetojmë ne, në pas fundit majt pati një rënje drastike të rasteve dhe një rihapje dhe një lirim të masave. Këtë vit fatmirësisht kemi një armë tjetër, kemi vaksina dhe më shumë vaksina tjera po vinë dhe shumë vende po procedojnë me imunizimin e pacientëve. Nuk kemi në shifrat të Anglisë, në shifrat të Izraelit, po mundohet edhe Evropa që të arrijë dalë paktën të fillojnë me ato grup moshat, personat e ekspozuar, grup moshat e brishta dhe kështu tutje e tërpopullsia. Në mënyrë që të mos kemi një rikthim dhe mos t'i lëmë virusit kohë që të adaptohet me situatën e re dhe të krijojë variante tjera që të eludojnë sistemin imunitar. Doktor, ju jeni ndjeni të letrës e cila është bërë publike nga mjekët e diasporës dhe mjekë të ndryshëm të cilët e kanë nënshkruar këtë drejtuar shtetit tonë për të shtrënguar masat, sepse ata mendojnë se kjo situatë me këto dëna që janë edhe ajo se çfarë pritet të ndodhë për shkak se jemi përpara zgjedhjeve të 25 prillit, sipas tyre shtrëngimi i masave do të parandalonte një bombë. Ju jeni këtij mendimi? Unë jam i këtij mendimit sepse duke patur shifrat që pasqyrojnë, shifrat zyrtare, për shembull nëse në Shqipëri në këtë moment kemi më shumë se 460 raste për 100.000 banor, do thotë që po të marrim kriteret që përdorin në Itali, është një nga ato kriteret për treguar se futesh në zonë të kuqe. Kështu që kemi mbingopja të sistemit shëndetësor në zyrat në pikat rajonale. Do të thotë që kemi nga ato që kemi, ne kemi vetëm ato icebergun e dhënave, kështu që do të thotë në popullsi kemi një qarkullim të virusit shumë të lartë dhe rastet janë shumë të larta. Kështu që besoj se duhet një shtrëngim më i fortë për të bllokuar këtë rritje drastike që ka patur Shqipëria këtë muaj.
Edhe një pyetje të fundit, doktor, sa i takon çështjes vaksinimit. Në fakt, Shqipëria ka pak vaksina, megjithatë procesi po vazhdon. Në Itali, në fakt, është një vend fëqinj dhe sigurisht që Shqipëria vazhdimisht sheh se çfarë ndodh në Itali. Si po ecën ky proces? Jo aq shpejt sa që mendonim, po deri tashmë ne kemi në dorën tonë kemi rreth 6.2 milion doza vaksina dhe janë vaksinuar të paktën 4.5 milion persona, paktën me një dozë dhe rreth 3 milion banor kanë marrë edhe dozën e dytë. Po presim që të vinë sa më shumë doza nga vaksinat e reja, po presim aprovimin e J&J, që është vaksina e re, dhe sa më shpejt të vinë këto vaksina, aq më shumë armë dhe aq më shumë arsenal do kemi në luftën kundër Covidit. E kuptoj. Doktor, ne ju falenderojmë shumë për këtë ndërhyrje që bët në emision ABC Mëngjesit dhe dim që jeni vonë për të shkuar në sallë sepse keni ndërhyrje dhe gëzojmë që jeni ju mirë, duke qenë se jeni në vijën e parë dhe në këtë luftë të përballjes me Covid, po që ju mirë, jemi edhe në mirë. Ju Faleminderit, doktor. ju urojmë punë të mbarë.